Përshëndetje të dashur nxënës të klasës së 7. Le të vazhdojmë mësimin e ri në lëndën e gjuhës shqipe. Sot do të marrim dy tema mësimi. Tema e parë, format e pashtjelluara. Tema e dytë, animal lumos këndo. Rezultatet e të nxënit. Në fund të orës së parë nxënësi identifikon format e pashtjelluara të foljes në fjali, shpjegon funksionin që ato kanë në fjali, përcakton dhe shpjegon ndërtimin e tyre. Përdor në fjali forma të pashtjelluara. Ora e dytë, rezultatet të nxënësit janë: nxënësi dallon me të dëgjuar të dhëna gjeografike, historike dhe eroike që përmban fragmenti. Gjykon mbi veçoritë e tekstit dhe mënyrën e të shkruarit. Të nisim me temën foljet e pashtjelluara. Në mësimin e sotëm kemi një tekst të shkurtër ku po të shihni janë nënvizuar me të zezë disa folje. Fjalët e nënvizuara me të zeza, nisur për të përzier duke krijuar pa ardhur me të mbaruar, nuk ndryshojnë sipas vetës, numrit, kohës apo mënyrës. Këto i quajmë forma të pashtjelluara. Shembull, Zana pikturonte duke qeshur. Fëmijët vizatua kanë duke qeshur. Pra, dhe në numrin njëjës dhe në numrin shumës, folja del po njësoj, duke qeshur, duke qeshur. Format e pashtjelluara në gjuhën shqipe janë: pjesorja, nisur, mohorja, panisur, përcjellorja, duke nisur, paskajorja, për të nisur, forma e tipit me të, me të punuar. Pjesorja është formë e pashtjelluar foliore që ka tiparin si të foljes, ashtu edhe të mbiemrit. Ajo nuk i ka kategoritë gramatikore të vetës, numrit dhe mënyrës. Prej pjesores, çdo folje mund të formohen mbiemra të ndryshëm si ditur, i ditur, thar, i thar. Format e tjera të pashtjelluara, pa folur, duke folur, për të folur, me të folur, e të tjerë. Kohët e përbëra të foljes si ka mësuar, pa të të mësuar, pas të mësuar, e të tjerë. Mohorja, me formën e pashtjelluar mohore, shprehet moskurerja veprimit në të shkuarën ose në të ardhmen. Ajo ndërtohet nga pjesë zamuese pa dhe pjesoria e foljes. Nuk dal asnjëherë nga shtëpia pa ngrënë mëngjes. Pa ngrënë. Mos u largo pa takuar edhe mësuesin. Pa takuar, pra mohorja. Përcjellorja, shpreh një veprim që kryhet në të njëjtën kohë me veprimin e një folje tjetër. Pra, shpreh një veprim që shoqëron veprimin e foljes kryesore. Përcjellorja ndërtohet nga pjesëza duke plus pjesoren e foljes. Gjithë këtë kohë vëllai e ka kaluar duke ulltuar në vende të ndryshme. Pra, vëllai ka kryer dy veprime. Veprimi i parë ka kaluar kohë dhe i dyti ka ulltuar. Ka kaluar duke ulltuar, pra kemi dy folje. Një folje të rregullt dhe një folje në përcjellore duke ulltuar. Dhe forma e fundit e pashtjelluar paskajorja. Forma e pashtjelluar e tipit për të folur emërton një veprim si proces pa ju referuar një vete të caktuar. Ata u kthyen përsëri për të biseduar më ulësisht. Duhet studimi rregullt për të dalë mirë me provime, për të biseduar, për të dalë. Në gjuhën shqipe përdoret gjithashtu edhe forma e pashtjelluar e tipit me të thënë ose një të thënë. Kjo tregon një veprim që është kryer ose është përsëritur në të shkuarën, ose do të kryet apo do të përsëritet në të ardhmen. Një të mbëritur në shtëpi, djali u fut në dush. Pas provimeve, me të dalë nga mësimi, do të të bëj shoqëri. Ky pra është mësimi përsa i përket formave të pashtjelluara të foljes që janë pjesorja, mohorja, përcjellorja dhe paskajorja. Më pas, do kaloni në rubrikën e ushtrimeve të cilat do i plotësoni me libër dhe në fund, në fletoren e shtëpisë, ushtrimi 6, formoni fjali me forma të pashtjelluara të foljeve të mposhtme. Shembulli i parë, mbuloj, duhet ta kthejmë në formën e pashtjelluar mohore. Mbuloj, si do të bëj në formën e pashtjelluar mohore? Pa mbuluar. Pra, formoni një fjali me formën e pashtjelluar pa mbuluar. Ky pra ishte mësimi i parë, le të kalojmë tek mësimi i dytë për sot. Mësimi i dytë për sot është animal i lumos këndos. Ky është një shkrim i cili është bërë
nga këndvështrimi i autorit, sikur gjendet në Malta të Morit në vitin 1914. Pra, dhe që aty bën gjithë vëzhgimin e Shqipërisë, ku shef fushat, malet e tjera, detet, lumenjt. Gjatë leximit të tekstit mbani shënim për të dhënat gjeografike, të dhënat historike, të dhënat eroike, të cilat do t'ju ndihmojnë në ushtrimin e parë. Tek ushtrimet janë dhënë tre ushtrime. Pra, ushtrimi i parë do ta kryeni pra gjatë leximit të tekstit, duke i nënvizuar ato pra të dhënat gjeografike, historike dhe eroike. Ndërsa në ushtrimin e dytë duhet gjeni fjalë kyç për dashurinë, krenarinë, dhimbje, të cilat unë i kam shënuar këtu për bri. Tek ushtrimi i tretë, tregimi është ndërtuar në formën e dialogut, kujtoni skemën e komunikimit, pra është dhënësi, marrësi, mesazhi që jep dhënësi tek marrësi dhe kodi i komunikimit. Shënojini cilat janë këto. Detyrë shtëpie, gjeni në këtë shkrim fjalët që nuk janë në gjuhën standarde dhe shkruajini si duhet. Pra fjalët të cilat janë shkruar në dialekt nga autori. Ju do t'i ktheni në gjuhën standarde shqipe. Këto pra ishin mësimet për sot. Faleminderit.